Kompleksi sportiv Skënderia Lili ka tashmë tre fusha të reja me bar artificial, ku do të kenë mundësi të stërviten ekipet e moshave. Federata Shqiptare e Futbollit në bashkëpunim me klubin e futbollit Tirana modernizuan kushtet për përgatitjen e futbollistëve të rinj. Nëse nuk kemi një infrastrukturë të mirë dhe nëse nuk kemi trajnerë të mirë, e kemi të vështirë që të kemi shumë fëmijë dhe të bashkohen sa më shumë fëmijë, djemë dhe vajza në lojën tonë për të luajtur sport, për të qenë shëndetshëm, për të edukuar më mirë. Zhvillimi i futbollit të fëmijëve shikohet si prioriteti i FSHF-s, që po zbaton prej kohësh projektin e 100 fushave në kryeqytet dhe në të gjithë vendin. Tirana është një qytet me 1 milion banorë dhe për të bërë aq fusha sa fëmijë të Tiranës dëshirojnë të luajnë futboll, duhen shumë se kaq. Ftojmë sa më shumë bashkëpunëtorë, biznese private, pushtetin vendor, që na gjejnë sipërfaqe të lira përveç këtyre të limituara që kemi siç është kjo këtu. Federata Shqiptare e Futbollit po mbështet në zhvillimin e tij edhe futbollin amator, që luan ndeshjet në këto fusha.